Kosova do të me i themelu institucionet sa ma parë dhe njëna prej arsyeve është që në procesin zgjedhor të nënshkurtit, Kosova i ka dhënë besimin më të madh historik institucioneve të Kosovës, një subjekti politik dhe një koalicioni, kryet e cilit e ka drejtu kryeministri në detyrë Albin Kurti. Shumë është e rëndësishme me theksu, nuk ka pas asnjëherë në historinë e institucioneve të Kosovës personalitet që ka marrë besimin më të madh qytetar se sa Albin Kurti me datën 9 shkurt. Rrjedhimisht të gjithë duhet të thirren arsyes edhe për nevojën që të kemi institucione dhe që thjesht qeveria ta kemi një qeveri kuptimin të mandatuar nga kuvendi dhe të kemi konstituimin e kuvendit sa më parë. A do të kemi ndonjë risi sot apo do të jetë përsëritje e seancave të kaluara? Do t'jetë përpjekje e radhës për me themelu komisionin e cili mundëson mandej që në një fazë të dytë të futemi në emrin e përveçshëm për kryetarët e kuvendit. Ministër, një pyetje pak më kreative, kështu po fillon pushimi veror tashmë. Si do t'ja bëj parlamenti kuvendit, se janë datat e pushimeve, a do të mund të shkojnë në pushime pasi çdo 48 orë po kemi seanca? Po tash kjo do të varet edhe nga përgjigjja që pritet të jetë nga gjykata kushtetuese. Unë personalisht nuk e kam asnjë problem se nuk shkoj në pushime verore, do të thotë i përgjigjna detyrimit qytetar që të jem këtu çdo 48 orë. Po nëse në ndërkohë kemi një vendim tjetër të gjykatës kushtetuese, atëherë do të kenë mundësinë edhe kolegë tjerë. Po nëse kam preokupim pushimin, e rëndësishme është që me dhon maksimumin për institucionet ato.